Më quaj Nevanthia Imeri, 19 vjeç. Origina ime është nga Gjirokastra, por jetoj prej 5 vitesh në Tiranë. Ka marrë pjesë në festivale fëmijësh, derisa u rita u bëra pak më e madhe dhe mora pjesë në festivale më të mëdhaja, duke njohur mirë skenën dhe emocionet që të jep skena. Më pëlqen të këndoj, të vizatoj, të stiloj, të aktroj gjithashtu. Jam në hapat e para të punës time si stiliste, jam duke marrë mësime për këtë fush, duke skicuar modele të ndryshme veshjesh, pastaj shkoj në sektorin tjetër të rroba qepsisë, dhe kështu ajo që unë kisha vizatuar kthehet në formën përfundimtare. Vua si kur mos kthehet asnjë nga kariket, nuk imagjinoj do të fare do iki fare. Once upon a time, feel me sexy pole. I was in your sense, now I'm your lord. You found me, you found me, you found me. Guess you didn't care, and I guess I like it. And when I fell high, you took a step back. Without me, without me, without me. When he's long gone, when he's next to me, and I realize blame is on me. I knew you were me when you walked in. So say my me now, through me to places I've never been, till you put me down. Si quesh? Evanthia. Edhe një herë. Evanthia. Evan. Edhe një herë zemër. Evanthia. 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 Sa vjeç je Evanthia? 19. E ki pas një performancë shumë të zjarrt. Me shumë energji. Edhe e kam përshtypjen se mundesh me kënu në shumë mënyra. Mundesh me mbulu plot zhanre. Që ka masë shumë të më pëlqej, është që ke siguri, ke vetë besim. E kjo është shumë rancije dhe je skenike. Që që pëmdu këtë që je shumë potencial për me arrit lartë. Unë kësha pasë shumë qefë me punu bashkë. Alem deri. Eva. Shkurt. Eva, mua më pëlqeve, sepse me të thënë të drejtën, në vojsin e parë, dytin, gjithmonë luftoja për zëra të mdhej. Gjë që gjithmonë jam fanse, por jam shumë fanse e zërave modern, e zërave që kanë prurje, e zërave që nesër pas nesër, për shembull ti, me këtë vokal që ke, mund të kryosh stilin tëndë, stil unik që nuk e ka dikush tjetër. Do me thënë, nuk do jesh shabloni shumë këngëtarve që shkojnë të 2-3 kompozitor dhe janë si kur po njësoj. Ti do jesh e veçantë në stilin që e këndonë. Më pëlqejnë momenti që unë shtypa butonin ishtin pikrisht me lizmat ose lullet të cilat ti i bëre në zërin tënd që të vini në mënyrë shumë organike. Do më pëlqejnë të punoja se je shumë, shumë interesante. Mërzitesh, shkoj me Almën? Hajde! Osa qef!
Gjithë gocat e bukura ke unë. Mirë se vjen. Sa bukur. Cepi i Shqipnis me cepin e Shqipnis. Çfarë lezeti. E shë? Gjenci, m'fal, gjenci. M'fal. Bravo, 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 Eva. Në nderove, e krenarje. A ishi shumë emocionuar? Emocione pozitive. Po, sepse të pashë nuk të dridhej zëri aty kur po mundohesh të jepi shpjegime sepse po shkon me njërin dhe jo me tjetrin. U kënaqa shumë fare. Kjo ka rëndësi, besoj mbi gjitha. Kjo ka rëndësi më shumë se çdo gjë tjetër. Rëndësishme është që je kënaqur në tërë. Ua, sa m'pëlqeu si di. Nuk e ke idenë sa m'pëlqeu. Se kur kënaqesh ti na shkon në spektakli marmë. Shumë e mirë. Nuk e di ashtu si karamele, sa mirë, qetësi për veshin. Shumë bukur si. Se karamele. Edhe teknikisht ishte shumë e mirë. Jashtëzakonisht. Bani disa lule. E kishte do ashtu. Shkafta. Shumë. Po ajo puna e luleve tregon edhe shkafsi teknike. Absolutisht po. Jo është.